Shëndetje, ka kaluar shumë kohë që kur kam hedhe në fundit, doja thjesht të rria në shtëpi, pa bërë asgjë, pa edituar, pa bërë video. Sot është e shtunë, dhe hënë fillojmë shkollën. Dhe unë duhet të rregulloj krevatin jo, dollapin. Skandaloze. Duhet të ngrej dhe krevatin dhe marrë dhe nxjerr rroba të Beharit dhe të fuz në to që janë shumë të trasha që nuk duhen tani. Duhet të shkoj dhe në Piruze të fuz atë. Janë tylla. E morëm ndje sepse duhet të ndroj tyllin, po që shumë të mëdhenj për aty. Kështu do ta fuzim poshtë tani. Edhe një gjë tjetër që ka ndryshuar këtu është kjo. E mora pasdje, jo të mërkurën. E mora, nuk ishte nxehtë, edhe mora me këtë ngjyrë blu. Duket bukur. Ata atje çova, tani duhet të marrim rrobat që kam këtu, edhe t'i palosim, t'i vendosim diku që mos na bezdisin, të ngre krevatin, edhe duhet të hedh njëra ato rrobat poshtë, t'i palos, të ngre krevatin edhe të filloj. E pastrova dhe krevatin. Tani do e ngrejmë edhe nxjerrim gjitha rrobat. Po kam bërë dhe thojt. Tadam! Nuk i bëra ashtu si që thash, i bëra kështu. Tani le të ngrem këta. Është për kera. Tani është kështu. Kjo është e madhe dhe prandaj kam vendosur kështu për nesër. Të janë disa gjëra. Edhe këtu janë gjitha rrobat, gjypat. Kaq. Pastrojmë. Edhe t'i nxjerrim. Të ulim këtë, t'i vendosim mbi atë, të marrim edhe të rrobat që janë atje. T'i palosim të gjitha, edhe pastaj rregulloj. Auç. Këtu janë ato rrobat që ishin aty brenda. Kam edhe tjera bluza brenda të dollapin, nuk i kam fund gjitha këtu poshtë. Që kështu do t'i shikojmë edhe do t'i lajmë. Sot t'i veshëm kështu. Të gjitha rrobat e Beharit do t'i lajmë. Që kështu fillojmë t'i hapim dhe t'i shohim.
Pse është një e madhe, një e vogël, një me gjatë, një me shkurtë? Tani e pash, kam 3 vjet me këtë. Prandaj nuk i kam veshë asnjëherë. Këto janë tutat e mia që kam veshur kur kam ardhur këtu. Këto, edhe një bluzë me mace këtu, të zezë me mace. Këto ishte më e përflitur. Janë shumë shkurtë. Këtë s'kam veshë asnjëherë. Ta vesh. As këtë. Kam edhe një hoodie me Billie Eilish, edhe nuk e dia derisa më tha njëri në shkollë. Kam 3 vjet me atë edhe sot e marr. Tani e marr vesh. Kësaj bluze ja kam nxjerr bojën në behar. E vishja me tuta të roz në gjumë për të fletur. E shkreta. Këtë e kështë. Këto nuk janë kostumë, por shumë mirë në gjajnë, si një. Kjo është e preferuara ime. Ja vali që të vetë në shka. është fundi I vetëm që ekziston në
është për neve vjet, sepse ikëm nga një shkollë, ikëm nga matikoja dhe shkojmë në gjimnaz. Dhe bëm një teatr të neve, edhe duhet të vishnim këto bluzat. Brapa jam me gjithë emrat e klasës. Ja ku jam, e fundit jam. Kështu më thrasin. Duhet jem prapë me këta. Tani jam vetëm me 1, 2, 3. Me 3 nga këta djem. Vetëm me 3 djem jam nga klasa ime. Asnjë vajzë. Kjo s'ka për të veshur, ose mund ta vesh. Janë në tuta për kalorim, por nuk i kam vesh asnjëherë sepse para janë shumë të trasha edhe janë të mëdha. Kështu nuk i kam vesh asnjëherë. Tani mund të më bëjnë, por tani shumë. Mungohen shumë të 24-25 që erdha këtu, edhe isha në atë klasë, me njerëzit që doja, atë që doja. Tani do të shkojmë për të larë. Të gjitha. Jashtë është duke rënë shi, edhe tani do hedh të gjithë dollapin, do ta hedh në tokë, edhe do palos të gjitha ato. Fillojmë punë e gjatë. Këto ishin gjitha të dollapi. Tani dollapi është bosh. Dhe kam him mbi krevat që ti tregojmë. Ti kam lënë atje se të laj. Po, gjithë to. Wow. Tani le të hidhemi. Edhe kaq kam. Lodha. Pas 2 ore gjysmë në fund i mbarova, gjitha këto, i vendosa për vende. Ato janë gati më të rënë sepse janë pak shumë përvarja. Jem lodhur shumë. Kam këto, ato t'i heq, ato kam për t'i futur sepse janë shumë të trasha dhe nuk vishën tani. Dhe shkoni pak sa bukur. Perëndimi i diellit. Do shkoj ta shoh tani jashtë. Shikoni pak. Sa bukur. Po binte shi që bëri. Edhe tani kemi këtë. Shikoni pak. Atje është hëna.
Ajo është Hana dhe aty është një ullë, nuk e di se kush është. Sa bukur. Është dita tjetër, është e diell sot, ne s'kam shkollë. U lava, kam ngra bukë tani dhe kam për të mbaruar famën. Kam edhe disa gjëra për të parë akoma. Kam për të çuar të gjitha rrobat për të larë në banjë, për të rregulluar disa rroba që janë aty dhe për të futur poshtë divanit sepse janë shumë të trasha për këtë kohë e për t'i veshur. Dhe kam edhe gjypa që do t'i fus prapë poshtë divanit. Kam për të bërë rrobat gati për nesër, kam për të rregulluar çantën edhe detyrat. Kaq. Le të filloj. Këto flokët nuk më pëlqejnë kur janë të pashtrira, më duket si kam të fullur këto 3 bluzat të trasha aty poshtë, jo të divanit të kutuku. Kështu. Okej. I fut ato atje. Mirë. Këto rroba do t'i fus prapë atje se nuk më pëlqejnë dhe nuk kam për t'i veshur kurrë. Edhe ato futën. Kam të fut edhe këto tek dollapi, se i hoq atje që i palosa rroba. Kështu fus. Edhe ato futën, tani pusim gjypat këtu. Edhe gjypat janë. Tani. Do të çoj këtë peshqin. Kam edhe këtë kollavin e jorganit. Vendosa atje. Jo, vendosa partje dhe hoqe ndi sepse nuk ishte si ki madh. Kështu. Tani kam vetëm për të çuar rrobat edhe çantën. 2 gjëra. I çova dhe rrobat, tani do marrim çantën edhe do të largojmë. Kam 16 ditë pa e prek çantën. E kam fut në dollap se nuk të shkoja me sy. Të heqim të gjithë librat. Do t'i kisha hequr edhe të kisha lënë bosh aty brenda.
Që kemi të hanë. Orën e parë matematikë, orën e dytë gjuhë, orën e tretë plotëforiki, orën e katërt gjimnastikë, orën e pestë arkeja, orën e gjashtë skeptika dhe orën e shtatë lëvizje. Jam edhe e lumtur të shkoj në shkollë, edhe nuk jam, sepse ndodhem në shtëpi. Dhe duke si të njëjtën e kemi përsëri pushim. Marrim librat i fuzim qëndë. Duhet edhe ta fshi pak në jashtë, këtë se shme përë. Ka zëm plu. Sharap. Pas 16 ditëve të vesh në shkollë të bësh gjimnastikë. Të lojmë volejbol, shpresoj mos të ma thyë ndonjëri, mos më të kishtë më thojtë. Nesër kam për t'ikë me të pari, me që është ka parë, edhe pasaj nga javë, ose si të ndorë, thashë. Ndonjëherë dua t'i me ty, ndonjëherë nuk më intereson të më kush të jetë, do ikë. Si zjohem? Nëse zjohem me humor të mirë, edhe bëm gati shpejt, i me të parën. Nëse zjohem me humor të keq edhe përtoj të bëm gati, më të dytën se bënojmë. Këtë djeli, edhe shumë vati të ka pak të karën. Sa për veshjen, do vesh një bëllë streqe edhe një bluzë të hollë, si po me kësaj. Kam të. Tregon formën e trupit e mirë. E di që mund të më qoni të çmendur. Është ora 1:55 dhe ka vendos një maskë fytyre, kam një dritë këtu. Unë kritën të shkuar në banjë edhe pash fytyrën time që ishte skandaloze, tash po të shkojmë kështu në shkollë. Vendosa një maskë. Kështu tajnë të presim 15 minuta, se nuk o flas tot. Jam rrugës për shkollë, u lodha. Mendoja se vënova, por shem pas shkolle. Mbarova shkollën tani, jam rrugës për shtëpi. Jam për kuqë. Që ti të shumë më shpi. Është ora 10 e darkës, nuk kam hap fare, sepse përtoja. Gjithit nuk kam bërë asgjë, thjesht kam thejtur. Tani do bëj qëndën gati, do bëj rroba, do bëj detyrat dhe bashkë do shihemi në vitin e radhës.